Hey yo, përshëndetje për krejtve jove, gangstera. Mirë se erdhët në këtë video. Unë jam Mio, edhe kjo është video ime e radhës në YouTube, ku në këtë video jeni duke shiku që nuk jena duke bo video gaming, por këtu ne jom rikthy me një video tjetër që jo edhe shumë, po elhamdulillah që ato që kanë pjesë e ku e kam kanali, ma në fund ja ku është kanali. Si që përshifni, 188.352 video edhe me shenjën e verifikimit, edhe plus mund një me shiko këto video sa të muni ju, okay? Mos i shikoni, do me thonë, shumë me shumë, do me thonë, këta thumbnailet, do me thonë, i kom pas katastrofë, okay, e pranoj. Jo bash katastrofë, po e qket, për shembull, qket se pëlqej edhe unë. Gjithsesi, unë thumbnailet nuk i fshi, elhamdulillah, kom me i lonë që këshoni si që janë. Po do me ju thonë gjithëve jove që ki kanal, do me thonë, para 4 muajsh është haku, edhe po ju them krejtve jove që mos boni download këto pjesët që me marrë, do me thonë, gëta me moca, okay? Se raqe që e gëta moci, kanali jem u hup, okay? Por, elhamdulillah, do me thonë, kena prit 4 muaj, gjithsesi jena të kanali tjetër, atje kom pas shumë sukses, do me thonë, për 15 ditë, për 2 javë, kom pas ekstrem sukses të madh për mu, do me thonë, okay? Edhe kështu që na jena rikthej, do me thonë, edhe te ki kanal, edhe te kanali tjetër, po gjithsesi faleminderit shumë krejtve jove që keni pjesë ku është kanali, ku është kanali, kanali jem u haku para 4 muajsh edhe më në fund që jena rikthej me kanalin që na është haku, po për momentin e kena, do me thonë, na, okay? Edhe këto, do me thonë, ju thash që ka mbi 351 video, ka edhe video shorts që mundeni edhe për krejt jove që të të pjesë një homio, po që shi bani të 188.000, o vla, se e kom shpjegu të që kjo pjesa që këto ne, ama këto ka bo shumë zhurmë, do me thonë, kamera dhe plus shikoni se qfar video kom bo, do me thonë, nuk i kom pas kamerën komplet, o vla, shipne, okay, si më konë bash profesionist, po gjithsesi, okay, e kom sqaru pak a shumë që këtone, edhe tash normal që kena postu videon para 13 orësh, edhe elhamdulillah, shifne, për mu është sukses që kjo. 700 shikime me i pat, okay? Tash keni me thonë, më jo, po të 188.000, po 188.000 o gjema, po këta janë bo, do me thonë, me video shorts, okay? Edhe video shorts që më kanë shku, do me thonë, bi 18 milion, unë e kom marrë, do me thonë, pi njënës kom marrë copyright, për shkak se ai ka mendu kishëm kom fitu ma shumë pare se ai që e ka postu, okay? Sepse video ime ka shku më virale se ai lideri, për shembull, që e ka, okay? Kështu që po do më ju thonë gjithëve, nëse doni me dhes me video, dhesni edhe duke postuar video, edhe po ashtu me video shorts, okay? Këtu për shembull nuk i kam, po në qoftë se shkojna te kanali jem, do me thonë që i kam mbi 1940 që qëtu, në qoftë se shkoni, okay? Këto, elhamdulillah, shikoni, shikimet janë shumë super, elhamdulillah prej Zotit, elhamdulillah dhe prej juve që shikoni, gjema, 2900, 1600, 1300, 600, 1200, 400, 700, do me thonë, elhamdulillah shumë mirë janë, edhe plus këtu i kam postu, do me thonë, videot që kam bo video gaming, okay? Edhe kështu që kena mu rikthi, edhe me këtë punë kena mu rikthi këtone, për shkak se videot shorts po ju ndihmojnë juve me hec videot normale, okay? Për këtë e kam për YouTube-ët e reja, për youtuberat e ri, okay? Kështu që jo që mu na i vjetër, po gjithsesi e kam pas qef shumë kanal, do me thonë, YouTube-ën, edhe më në fund që na rikthi. Kështu që po do më ju thonë gjithëve që shikoni ata ëndrrat e juaja, edhe mujni me i vrej, do me thonë, këtune, sepse ka me ardhë koha ku keni me dhez vallaj, po. Kështu që nuk jam konë, do me thonë, shumë profesionist me thumbnail, mujni me i shiku se qysh i kum bo, do me thonë, veç i kum kap që shto bam bam tërt tërt haj ciao. Okej, ama gjithsesi prapë i keni pëlqyer videot, kështu që shihni këtu, për shembull, këto është katastrofë, okay? Edhe disa i kom pas pa kamera, që këto i kom bo, do me thonë, me laptop i kom bo, me laptopin, do me thonë, nuk i kom pas shumë të mirë, edhe shtu kom fol anglisht, ku ju kom sqaru gjithëve, për shembull. Especially Prit. Hello to all. Shkojmë me ndëgju. Përshëndetje, thot, për të gjithë. Mirë se erdhët te kanali jem. Unë jam, thot, Mia. Unë jam Mia, do më thonë, edhe unë jam të e bot këtë video. This video because I am forced sepse to do it. Jam i force, do më thonë, diqysh si detyruar, okay? Because I have big fans from all the world. Është e vërtet, vallai, jo se fans, po shumë subscribers, kam do me thonë, nga e gjithë bota për shkak të 3 ose 4 videove që më kanë ndezë, do me thonë, mbi 18 milion, okay? But especially from America, Do me thonë, ma shumë, do me thonë, pas kom prej Amerikës, Brazil, Spanjës, Brazilit, Turkey, edhe Turkijës, edhe I want to Arabisë. say to Bro, para mendon, do me thonë, që të video që më kanë shku virali, kanë shku në për krejt që këto vendet që i përmenda pak para, everybody, virale. guys, thank you very much. Do me thonë, ju kom thonë gjithëve faleminderit shumë që më kanë përkrah dhe kjo video, do me thonë, ka shku mbi 3500 shikime, edhe plus to i kom thonë si të fillojnë, a thot, nga zero subscribers, edhe tani i thot i kam 90.000 subscribers. Do me thonë, kur i kom pat 90.000, i kom For postu, do me thonë For you guys, qëtë what video. you support me, what you Ok, do me thonë, faleminderit shumë për supportin që më kanë bo, edhe kështu Make like. për ju që e kuptoni anglishtën mundi me shku me shiku, edhe gjithsesi desha me ju thonë diçka tjetër, që këtu për shembull kur i kom bo në subscribe-et, këtu do me thonë i kom postu se cilën herë, do me thonë, fotot. Edhe mundi me vrejt për shembull këtu ne, shkojna për shembull prej fillimit shkojna, shihni se sa shpejt, do me thonë, më kanë shku subscribers viral. Nuk e di tash a mujna me shiku edhe kohën kur e kom postu, djema? Jo, s'po muj kam, valla, s'po muj kam, veç pak. Ok, do me thonë mujna me ju thonë që për një muj kanë shku mbi 200.000 subscribers. Veç për një muj, ok? Nashta keni me thonë që nuk një kërkush, po e vërtet është, nuk më njofin shqiptarët, gati se kërkush. Po që ato që më njofin, ja u ha zemrën, respekte. Më njofin edhe nga TikToku, se nga TikToku besoj ma më njofin krejt, se atje jam viraliteti i kohës moderne. 70.000, dhe me thonë që këto po ju tregoj, dhe me thonë se si kom bo 70.000, 80.000, 90.000. Këto ju kom me thonë se cili app është më i miri për ju dhe këtë kanë shku, kanë bo YouTube. Ok, edhe qëto për shembull kena postu për 100.000 subscribers, dhe me thonë me 5 December 2023 unë i kom bo 100.000 subscribers, jema. A pa, veç pak tash, kjo është 27 november, ok, këshire sa mirë tash, 27 november i kom bo 90.000, 5 December i kom bo 100.000, ok, opa, se më gatrova, qa u bo ma? Ok, 100.000. Edhe tash normal këtu kom shkruaj, do me thonë, shqip, anglisht, arabisht, turkish, ok, edhe spanjisht, ok, për shkak se krejt i kom pat në për ato vendet, o vlla. Edhe ja ku i kena, do me thonë, këto 106.000 subscribers, jeni duke i shiku, edhe plus e kom verifiku këtu vetin tem, ok, edhe jeni duke i shiku këto sendet krejt, ok, mos me u lodh shumë. Pra, më në fund jena rikthy në të dy kanalet. Por tani jam duke mendu a me mbajt që këtë veç për Roblox, a me mbajt të dyja për Roblox. Se jam duke postu video të ndryshme tani, edhe nuk e di, kam më mënu shket edhe kam me e bo, po këto në emrin nuk mundem me ndroj, se në qofë se ndroj këto emrin, për shembull, që ki shenjë verifikimit heket. Ok, edhe mirë ai që nuk ma ka ndru emrin, alhamdulillah, që këtë pas kam të mirë, kështu që ma faleminderit shumë krejt juve që shikoni videot e mia, që i pëlqeni videot e mia, Zot ju uroj, Zot ju bekoft gjithëve, edhe faleminderit shumë për secilin prej juve. Kjo video postohet te kanali tjetër që i kam, në fakt te ky kanali postohet, që çket këtu jeni duke e shikuar, okay? Edhe arsyeja pse kamerën bazë, do me thonë, jeni duke shikuar që nuk kam, e kom hek edhe në ma hek pak atë shkëlqimin kjo, po gjithsesi nuk është problem, sepse nuk po do për shembull. Për momentin e kam në dhomën katastrofë, ok, edhe jam duke ndryshu banesën, po edhe për këtë arsye nuk jam duke e vënu kamerën bas. Gjithsesi, kjo harrojeni këtë, kështu që për të gjithë ju që doni me shiku videot, muni me shku me shiku. Edhe për ju që vetni a kemi vazhdu me Emergency Hamburg, jo vlla, se veç këtu ne shifne që këtu ja kom lujt, më fal një shprehje, nonën, dhe me thonë me Emergency Hamburg. 50 epizoda kom bo me Emergency Hamburg, kështu që mujni krejt me shku edhe me i shiku krejt ju, ok? 51, 52, nuk pas ka qenë në tjetër, ok? Do me thonë 52 video kom bo me Emergency Hamburg, ok? Unë po do me nalë që këtu, faleminderit shumë krejt juve që keni pëlqyer videot e mia, edhe faleminderit shumë për krejt juve që më suportoni dhe Zoti ju dhashtë mira. Tani shumë pakës ka, dhe me thonë, edhe 60-70 subscribe edhe po shkojnë, dhe me thonë, me 500 robuxa me ju i ndo për gjithë ata gangsterët e mi që më shohin, që më pëlqejnë videot edhe nga fillimi deri në fund që i shohin, dhe me thonë kam me shpërndajt 500 robuxa. Nashta për dikon kam më kon pakës, po për mua është tamam, për shkak se 2000 subscribe kur i bëj të kanali tjetër, do me thonë, so, gjej kom pat 1880, kurse sot i kom 1940, plus kjo video kur postohet nesër, tani mujna me i bo deri atëherë, nuk e di, po gjithsesi kur i bëj, do me thonë, une pi jap juve që më keni për kra 500 robuxa. Do me thonë, 500 robuxa kam i shpërndajt të dikush 50, të dikush 25, të dikush 50, 50, 50, 50, ose mujna me i bo, do me thonë, 10 veta ka 50 ose tek 20 veta ka 25. Kështu që ju keni më dhënë këtë mendimin tuaj se çfarë mendimi doni, a me i shpërnda ka 25 robuxa tek 20 persona, a me i shpërnda, do me thonë, 50 robuxa tek 10 persona. Faleminderit shumë krejt juve, selam aleikum, kalofshi sa më mirë, se nashta e bona shumë gjatë këtë video, po gjithsesi desha me ju thonë faleminderit shumë që më keni përkrah gjatë gjithë kohës. Selam aleikum, kalofshi sa më mirë, bye bye.